ndërtoj që në orët e para të mëngjesit, diku rreth orës 8:30 apo jo. Si nisi gjithçka? Çfarë ndodhi në 8:30? Osman. Atëherë ditën e sotme, deputetët e Partisë Demokratike në orën 8:30 të mëngjesit kishin vendosur që të mbanin një mbledhje në selinë e Partisë Demokratike më pas për të vijuar në kuvendin e Shqipërisë, por ndërkohë në kuvendin e Shqipërisë u përballën dhe ne gazetarët sapo shkuam rreth orës 8 të ditës së sotme me një situatë e cila nuk e kanë ngjarë asnjë lloj seance tjetër edhe kur ka pasur përplasje mes deputetëve të dyja kampeve apo edhe protestës së para disa muajve në kuvendin e Shqipërisë, pasi ishte vendosur gard metalik dhe një numër jashtëzakonisht shumë i lartë i gardistëve, i gardës së Republikës, të cilët kishin zënë pjesën qendrore duke bllokuar totalisht, sikundër 51 efektiv kanë qenë brenda seancës, por edhe pas godinës kuvendit të Shqipërisë ku qëndronin aty edhe aty një numër i konsiderueshëm i gardës së Republikës. Kë gardh u arrit të kalohej, nuk e di se si, di që deputetët e Partisë Socialiste kishin mbërritur më herët në seancë, si arritën të hynin të tjerët brenda, dhe më pas do pyes kolegun Gjençaj se çfarë ndodhi brenda këtij institucioni. Atëherë teksa deputetët e Partisë Demokratike ishin duke zhvilluar mbledhjen, deputetët e Partisë Socialiste në orën 9 kishin marrë direktivën për të qenë brenda kuvendit të Shqipërisë. Ata deputetët e Partisë Socialiste kishin fare të kollajt për të hyrë si nga pas hyrjes së kuvendit të Shqipërisë nga ana e Akademisë së Shkencave, por edhe përpara, duke qenë se garda nuk ju bë aspak problem, duke qenë se nga sekretariati i etikës nuk ka asnjë deputet përjashtuar të Partisë Socialiste. Problematika nisi në momentin kur deputetët e Partisë Demokratike erdhën në kuvendin e Shqipërisë dhe tentuan që të hynin të gjithë deputetët në kuvend, por ata u ndaluan duke qenë se 23 deputet Partisë Demokratike të grupit parlamentar janë përjashtuar nga sekretariati i etikës pas ngjarjeve ku u dogjën karriget e deputetëve të kuvendit të Shqipërisë. Them 23 deputet nga 24 duke qenë se zoti Paloka i ka mbaruar dënimi prej 10 ditësh që ai ka marr nga sekretariati i etikës. Më pas deputetët e Partisë Demokratike kërkuan që deputetët që nuk janë përjashtuar, që janë rreth 13, të lejoheshin nga garda për të hyrë në punimet e kuvendit të Republikës së Shqipërisë, u lejuan këta të fundit, por deri në momentin kur depërtuan në hollin e kuvendit të Shqipërisë ku bëhet edhe kontrolli i deputetëve, ku aty patën pretendime deputetët demokratëse, edhe pse kaluan kontrollin rutinë, nuk u lejuan nga garda e Republikës për të avancuar drejt sallës plenare. Aty depërtuan vetëm disa deputet të Partisë Demokratike të grupit parlamentar të saj për të pasur më pas edhe atë përplasje që u shënua në kuvendin e Shqipërisë. Ndërkohë që deputetët e tjerë të Partisë Demokratike qëndruan jashtë duke tentuar në disa hyrje të kuvendit të Shqipërisë për të hyrë, por numri i lartë dhe shumë i madh i gardës së Republikës i pamundsoi zbatimin e këtij aksioni që kishin ndërmend deputetët e Partisë Demokratike për të hyrë në kuvendin e Shqipërisë, ashtu siç u deklarua javën e kaluar nga grupi parlamentar i kësaj force politike. E kuptoj. Ata arritën të hynin brenda, edhe brenda pati një situatë kaotike, përjashtuarit qëndruan jashtë, të tjerët brenda. Deputetja Holti u pa në seancë të spërkaste zonën ku qëndronte me një lëndë të lëngshme, e cila u përcaktua të ishte benzin nga kryetarja e kuvendit Spiro Pali, për këtë u morën masat e nevojshme. Çfarë ndodhi brenda, Argus? Ola, përshëndetje. Brenda sallës së seancave plenare u përcolë tensioni që ndodhej edhe pikërisht në oborin e kuvendit. Deputetët e Partisë Demokratike, ata që mundën të hynin brenda në sallë dhe që nuk ishin paraprakisht një masë ndëshkimore nga sekretariati i etikës, krijuan kaos dhe tensione. Është pikërisht momenti kur deputetja demokrate Elda Hoti shpërkati karriget dhe ambientet e brendshme të sallës së parlamentit me një lëndë të lëngshme, e cila sipas kryetares së kuvendit Elisa Spiro Pali ishte benzin. Por se deputetja demokrate Hoti tha se ishte thjesht një aromatizues, gjithsesi mbetet për të parë se çfarë përmbante kjo lëngë
cilat ishin kimikatet e kësaj lëndë të lëngshme, benzin sipas siç më tha dhe kryetaria e kuvendit Spiro Pali, apo aromatizuesi thjesht, siç kundër pretendon edhe Elda Hoti, deputeti e Partisë Demokratike. Ola, vetëm rreth orës 1:10 në ambientet e kuvendit mbriten punonjësit e policisë shkencore, të cilët hynë brenda në sallë dhe kryen ato veprimet e nevojshme për të marrë monstrat dhe për të evidentuar dhe pas punës së tyre kërkimore shkencore, mund ta themi kështu, do të evidentohet se çfarë përbante kjo lëndë e hedhur nga deputeti Hoti në sallën e seancave plenare. Gjithsesi, edhe kjo seancë u karakterizua nga tensionet mes deputetëve demokratë dhe deputetëve majorancës socialiste. Elisa Spiro Pali deklaroi përjashtimin nga seanca si të deputetes Hoti, por ashtu edhe të deputetit të tjetër demokrat Petri Dota, për shkak të reagimeve të tij të forta gjatë së seancave. Pasi përplasje edhe mes deputetëve të tjerë opozitar si Albana Vokshi me deputetin Petro Koçi, i cili deklaroi në seancë se opozita ka një përpjekje për shkaktim të luftës civile. Pati një ndërprerje të sallës të punimeve të seancës me 10 minuta me urdhër të krye parlamentares Spiro Pali për të parë se çfarë përmbante lënda pikërisht e hedhur nga deputeti Hoti. Me rikthimin e seancës parlamentare, ku deputetet e Partisë Demokratike që ishin brenda në sallë dolën jashtë saj, punimet e kuvendit vijuan vetëm me prezencë të deputetëve të majorancës, të cilët më pas vijuan diskutimet dhe miratimet e pikave të rendit të ditës së dy projektligjeve, ata për veterinarin dhe për lejet mjedisore. Ka patur dhe një interpelancë cila nuk është realizuar sot, ka patur edhe një fjalim që duhet ishte mbajtur dhe që është ndërprer, apo jo? Kishte parashikuar që në fillim të seancës, pra si pike para rendit të ditës, një interpelancë kërkuar nga deputeti Agron Sheaj me ministren e turizmit Mirela Kumbaro, interpelancë e cila kishte të bënte me eksportet e mbetjeve toksike, siç pretendoi zoti Sheaj, por seanca nuk u zhvillua. Zoti Sheaj deklaroi para mediave se nuk mund të zhvillonte një interpelancë pasi deputetët e opozitës nuk ishin brenda salës e punimeve të seancave plenare dhe ai nuk mund të bëjë thjesht një fasadë në këtë situatë të tensionuar politike. Po ashtu ishte parashikuar edhe raporti i kontrollit të lartë të shtetit, raporti vjetor për vitin e kaluar, edhe ky raport nuk u zhvillua, kreu i KLSH-s nuk pati mundësinë për të mbajtur fjalën e tij, pra për të prezantuar raportin e KLSH-s për shkak të tensioneve në sallën e seancave plenare. Për seanca përfundoi, ata u zhvendosën jashtë. Kaosi mbi zotroi, pati përplasje të forta mes deputetëve, mes protestuesve dhe forcave të policisë apo uniformave blu, të cilat qëndronin aty për të mbrojtur institucionet. Pati edhe një grup tjetër që ishte duke protestuar tek Bashkia e Tiranës dhe që u zhvendos tek Kuvendi i Shqipërisë. Pati dhe pretendime madje nga deputet të ndryshëm se ishte drejtuar arma nga Garda e Republikës. Çfarë ndodhi jashtë, Osman, pas përfundimit të seancës? Atëherë, në momentin që krye parlamentare Elisa Spiro Pali kërkoi 10 minuta pushim për të përcaktuar lëndën e cila u pretendua se ishte benzin nga deputetja demokrate Elda Hoti, e cila, siç tha dhe kolegu Gjençaj, deklaroi përpara medjave se ishte një aromatizues. Menjëherë deputetët demokratë ishin duke qëndruar përpara Kuvendit të Shqipërisë, duke mos ata që nuk ishin të përjashtuar të mos hynin përsëri në seancë, dhe në fakt duke sikur ishte një lloj koordinimi, pasi në orën 11:00 nisi protesta tek Bashkia e Tiranës, si protestë mjaft e gjatë, e cila ka për qëllim dhe kërkesë së saj kryesore dorëheqjen e kryebashkiakut Erion Velia dhe përballjen e tij me drejtësinë. Në momentin që ajo protestë mbaroi, protestuesit u drejtuan drejt Kuvendit të Shqipërisë, ku deputetët demokrat qëndronin jashtë Kuvendit në tentativat e tyre të vazhdueshme për të hyrë në brenda seancës plenare, por të papëlejuar nga Garda e Republikës. Menjëherë punonjësit e policisë së shtetit, të cilët ishin në shumicë tek Bashkia e Tiranës,
për mbarvajtjen e asaj proteste, tentuan që të shpejtonin për të krijuar kordonin rrethues edhe tek Parlamenti i Shqipërisë, por protestuesit ishin më të shpejtë, të cilët tentuan që të çanin themi pjesën kryesore të portës hyrëse të Kuvendit të Shqipërisë. Në një moment ata ja arritën që me anë të shtyrjeve që bën të shpërthenin derën kryesore, por që me ndërhyrjen pastaj të punojësve të policisë shtetit, por edhe gardës Republikës u pamundësua avancimi i tyre dhe thirrjeve tyre që deputetët do duhet lejohen të hyjnë në Kuvendin e Shqipërisë. Këta protestues ishin të udhëhequr nga antarët e Këshillit Bashkiak të Opozitës, Teddy Blushi, apo edhe funksionarët të tjerë të Partisë Demokratike, të cilët pra ishin të pranishëm në ballë të kësaj proteste. Ndërkohë më pas, momenti që acaroi palët dhe që pati një për plasja, por edhe për leshje fizike mes deputetëve dhe forcave të ndryrjes së shpejtë, ishte kur këta të fundit me anë të hyrjes nga ana e djathtë të Kuvendit të Shqipërisë, tentuan dhe formuan një kordon me njëherë brënda rrethimit të Kuvendit të Shqipërisë, duke që se jashtë po zhvilloi një protest. Me njëherë sa po deputetet e Partisë Demokratike pan këtë situatë, tentuan që të largonin fillimisht forcat e ndryrjes së shpejtë, duke argumentuar se asnjë lloj formacioni policor nuk do duhet të hyjë në Kuvendin e Shqipërisë, sa kohë aty ka deputet përveç se gardës së Republikës së Shqipërisë, e cila sipas tyre me ligj siguron mbarvajtjen e çdo lloj aktiviteti, qoftë proteste ose normaliteti në Kuvendin e Shqipërisë. Ishte deputeti Luan Baçi dhe deputetët e tjerë, të cilët patën shtyrjet e para mes tyre dhe punojësve të policisë, pra FNSH-s, dhe në këtë moment deputeti Baçi hodhi pretendimin se ndaj tij është nxjerr arma dhe është treguar arma e një punojësit policisë në drejtim të tij, çka acaroi më pas dhe deputetët e tjerë të Partisë Demokratike që nisën një përplasje dhe përleshje fizike të fortë ku u desh ndërhyrja e gardës Republikës, e cila bëri themi ndarjen e dy palëve deputetëve dhe punojësve të policisë së shtetit, të cilët ishin brenda rrethimit të Kuvendit të Shqipërisë, në përplasje shumë të fortë, madje u desh edhe ndërhyrja e drejtuesve të gardës, të cilët bëjnë mbarvajtjen dhe drejtojnë gardistët brenda rrethimit të Kuvendit për të detyruar FNSH-n që të dilte jashtë rrethimit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Ishin të forta deklaratat e deputetëve, të cilët e thash pretendojnë se kishte një armë, por nga ana tjetër punojësit e policisë, policia e shtetit ka dalë në një reagim ku e hedh poshtë këtë deklaratë të deputetëve të Partisë Demokratike, duke deklaruar se nuk kishte e vërtet diçka e tillë dhe se punojësit e policisë në situata të ngjashme nuk mbajnë në brez armë përveç se gazit lotësielës apo sprajtit lotësielës që u duhet atyre për mbarvajtjen e kësaj proteste. Kjo gjithmonë duke referuar deklaratës së policisë së shtetit, më njëherë pasi FNSH doli jashtë rrethimit të Kuvendit të Shqipërisë, ata ju bashkuan trupave tjerë të policisë, pra që cilët kishin krijuar një kordon në disa metra larg hyrjes së Kuvendit të Shqipërisë, dhe më pas deputetët e Partisë Demokratike qëndruan për disa minuta, teksa kolegët e tyre kishin dalë disi më herët nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, ndërkohë që më pas, pasi komunikuan me njëri tjetrin, ata dolën duke u bashkuar, pra deputetët demokratë duke u bashkuar protestuesve dhe duke mbërritur në selinë e Partisë Demokratike, por duke bllokuar për rreth 15 minuta edhe aksin kryesor që kalon përpara Partisë Demokratike të UNAZ-s, teksa u bë edhe një deklaratë ku paralajmërua ministri i Brendshëm Ervin Hoxha se me aktet e tij ka kryer një vepër penale sipas sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, por më pas u lajmërua gjithashtu se grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të bëjë kallëzim penal në SPAK për kryetaren e Kuvendit, ministrin e Brendshëm, drejtorin e përgjithshëm të policisë, drejtorin e policisë së Tiranës dhe disa punonjës të paidentifikuar policie. U futën persona të armatosur në Kuvend, kanosen me armë deputetët, është njoftimi që ka bërë grupi parlamentar i Partisë Demokratike për gazetarët. Kjo është ajo që gjatë gjithë kohës është cilësuar nga opozita si mos bindjet civile, e që në mënyra të befta do të vinte kështu, si që erdi edhe sot. Tani situata është e qetë në Kuvendin e Shqipërisë, ka si njëri apo Jorgës? Tani situata është tërësisht e qetë, janë vetëm disa punojës të gardës e Republikës e Shqipërisë.
nuk ka asnjë dëmtim institucioni nga jashtë, janë vetëm disa punojës të gardës të cilët po çmontojnë dhe kanë gjithë ato mjetet rrethuese të cilët ishte bërë perimetri i sigurisë nga punojësit e gardës për të parandaluar çdo deputet Partisë Demokratike ose opozitës të depërtonte në kuvend brenda sallës kuvendit. Gjithçka është situata është e qetë si në oborrin e kuvendit ku gjendemi ne, ashtu edhe jashtë tij atje ku rreth 1 orë 30 minuta më parë zhvilloi protesta dhe pati atë ai tension, ndodhi ai tension i madh i situatës mes protestuesve, por edhe deputetëve opozitar dhe punojësve të FNSH-s. Gjithçka është e qetë, tashmë pritet të shohim se cili do të jetë edhe më pas vijimi i këtij aksioni opozitar i mosbindjes politike dhe civile. Ndërsa në Partinë Demokratike, çfarë ndodh? Ka janë të gjithë aty, do të organizojnë ndonjë mbledhje tjetër apo është bosh Selia në këtë momente? Për vetë se drejtuesit kryesor të kësaj force politike, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhësi dhe figura të tjera janë së bashku në një takimin formal në selin e Partisë Demokratike, ndoshta për të përcaktuar vijimin e aksionit të tyre opozitare, duke qenë se javës tjetër ata pritet të fluturojnë drejt Strasburgut, ku do të jetë para protest e ndodhur ndonjëherë në historinë e Shqipërisë, ku deputetët e kësaj force politike do të protestojnë përpara parlamentit evropian për ato që e konsiderojnë si padrejtësitë më dha që po i bëhen opozitës, që nga burgosja e disa prej funksionarëve të saj kryesor apo tek përjashtimi i deputetëve në mas 24 nga sekretariati i etikës pas ngjarjeve të disa të 3 javëve më parë, apo edhe lidhjes së qeverisë me krimin e pretenduar nga Partia Demokratike. Pritet të jenë rreth 30 deputetë, do ndahen në dy grupe, njëri grup i cili pritet të ketë takime brenda Parlamentit Evropian dhe pjesa tjetër e deputetëve që do të zhvillojnë protestën e tyre përpara Parlamentit Evropian me pankarta dhe me mesazhe të tjera që ata pritet t'i bëjnë publike. Dakord, faleminderit dy kolegëve të mirë, Gjys Gjençaj dhe Osman Stafa, për të gjithë situatën dhe panoramën e plotë të saj për gjatë gjithë ditës së sotme. Do ta përfundoja duke ftuar shikuesit të ndiqnim disa nga intervistat.